Shfrytëzoni 10 vjeçarin për të përfituar në TikTok duke postuar video të tij me fjalë banale, arrestohen babai dhe gjyshja. Në kuadër të operacionit policor të koduar show janë arrestuar dy shtetas, babai dhe gjyshja e të miturit në Kuçov, pasi shfrytëzonin një të mitur 10 vjeç me qëllim përfitimin nga rrjeti social TikTok duke postuar video të tij me fjalë denigruese dhe banale. Shfrytëzonin një të mitur 10 vjeç me qëllim përfitimin nga rrjeti social TikTok duke postuar video të tij me fjalë banale dhe denigruese. Vje në pranga dy shtetas, babaj dhe gjyshja e të miturit, arestoj në kuadrë të operacionit show, shtetasi Armando Kumaraku dhe shtetasi Natasha Rombola, në Kuçov. Kuçov finalizohet pas 2 muajsh hetime me metoda proaktive operacioni policori koduar show. Operacioni nga komisariati i policisë Kuçov në bashkëpunim me Komisariatin e Policisë Sarand në drejtimin e prokurorisë pran gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit përgjithshëm Berat. Shfrytëzonin një të mitur 10 vjeç me qëllim përfitimin nga rrjeti social TikTok duke postuar video të tij me fjalë denigruese dhe banale vjen në pranga dy shtetas babai dhe gjyshja e të miturit. Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve të Komisariatit Policisë Kuçov pas kallëzimit të marr në muajin dhjetor 2023 nga shtetasja e se ish bashkëshorti saj dhe nëna e ti postoni në rjetin social TikTok video ku shfaqi djali saj mitur 10 djeqë duke përdoru fjal denigruese dhe banale, me njëherë kanë referuar materialet në prokurorim pran gjykatës së shkallës së partë juridikcionit për gjithë shëmberat e cila registroj procedimin penal në këtë rast. Si rezultati e timeve dy mujore me metoda proaktive u bëshpallja në kërkime shtetasve AK dhe nërë pas sigurimit të inteligencës policore nga specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Kuqov për vendodhje në këtyre dy shtetasve u organizua në bashkëpunime Komisariatin e Policisë Sarand operacioni policoriko duar show. Në kuadrë të operacionit u kapë në Sarand dy shtetas u shpallën në kërkim të cilët më pas u shëqyrua në Komisariatin e Policisë Kuqov për veprime të mëtejshme proceduriale në përfundim të veprimeve të kryera Në drejtimin e prokurorisë pran gjykatës shkallës së parë të jurisdiksionit përgjithshëm Berat, specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Kuçov kanë ndaluar shtetasit AK 44 vjeç dhe NR 67 vjeç të dy banues në Sarand. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pran gjykatës shkallës së parë të jurisdiksionit përgjithshëm Berat për veprime të mëtejshme.